Faleminderit. Ajo, jo, nuk mendoj që mirë që Zoti Rama doli dhe ai. Unë nuk i besoj daljes nga hipnoza të Zotit Rama, sepse po mirë që të paktën kështu si përfaqësisht dhe sa për sy e faqe që themi ne si në popull, diçka u bë dhe me siguri e ka kuptuar. Është e çuditshme se si kryeministri i Shqipërisë ka nevojë, është në dekalazh, është në kështu në shpërputhje dhe me orar, thua ti që ky jeton në një planet tjetër dhe i duhen 48 orë pas reagimeve në shtëpinë e Barnes si departament dhe në Bruxelles, këti i duhen 48 orë me kuptu dhe me fillu me përdor termin terrorist, për shembull. Se deri sot ka thënë grup kriminal dhe ka qenë i vetmi në Ballkan me këshilltarin e tij që ka zëvendësin e Vučićit në mediat shqipe, kanë qenë dy të vetmit që e kanë besu fjalë për fjalë Vučićin në konferencën absurde, surrealiste për shtyp që e kishte pas sulmit. Dhe e kanë riciklu esencën e asaj konference, e kanë riciklu për opinionin shqiptar. Kjo ishte totalisht e papranueshme. Cila është esenca e Dhe asaj konference që u riciklua? esenca asaj konference ishte që Vučić dhe vazhdojnë ajo strategia ti, shfajsimi i Serbisë, dhe të relativizimi i sulmit, relativizimi i rolit të Vučićit dhe të Serbisë, dhe në ku gati reale, Tirana zyrtare, Kryeministri Rama, këshilltari i ti, që e njohim gjithë, e njeni gjithë, ai që është personi më i paprshtatshëm me asqaru Kosovën një shqiptar i Shqipërisë, ata dy filluan në media dhe në deklarime publike që ta mbështesin fakt, të thonë se ai grup kriminal e para duke përdorë termat jo adekuat, grup kriminal i rebeluar kundër të dyja anëve. Kështu thanë në mediat e Prishtinës dhe 3 ditë më vonë kur Radojçiç dhe deklaratën e vetë përmes avokatit, Radojçiç e tha të njëjtën gjë. Do thotë, ka njerëz që flasin shqip në mediat shqiptare, në Shqipëri dhe në Kosovë, ka njerëz që bëjnë politik në Shqipëri, të cilët marrin informata, nuk e di nga kush dhe si, dhe janë 3 ditë më herët se sa deklarimi zyrtar apo publik i një terroristi, me riciklime të njëjtë strategji dhe të njëjtit narracion. Dhe nga ana tjetër, ju duhen 2-3 ditë ku për t'u alinju, për t'u rreshtu me deklarimin publik të State Departamentit apo të Bruxellit. Ky është absurditet, fakt, dhe duke i njoft tash këto personazhe publike, shqiptare, me tanë dhe këndej kufirit, normalisht që edhe një kërkim falje kështu me rënje në gjunjë e Edi Rames, sot nuk do kryen të punë, sepse nuk është ky momenti i vetëm, huqja e tij e vetme. Propozimi një konference, propozimi i tij absurd, po ja kërkua askush për më tepër. Propozimi i tij absurd për organizimin një konference ndërkombëtare për rregullimin e raporteve Kosovë-Serbi nën kupton që Kosova ende s'ka status. Në konferenca ndërkombëtare nuk rregullohen çështjet e një komune veriore apo me 42.000 banorë atje, tre komunave. Dhe ideja për ta rikthyer statusin e Kosovës në nivel as larta të një konference ndërkombëtare është po ashtu në vijë me strategjinë serbe të këtyre 23-4 viteve të fundit. Ideja që Shqipëria të propozoi statut për asociacionin e komunave serbe atje, po e ditë mirë Edi Rama as ku janë ato komuna, ku gjenden gjeografikisht. Është po ashtu ka qenë vijë të njëjtë me strategjinë serbe. Kjo është e çuditshme. Është e çuditshme për aq sa është edhe totalisht e papranueshme. Tash, kjo e fundit, marrja nën kontroll, rifutja e veriut në një protektorat ndërkombëtar dhe eklipsimi i autoritetit kushtetues dhe rendmbajtës i Kosovës në atë pjesë është ja vë kapakun absurditeteve
që prodhon Tirana zyrtare në momentet kur Kosova ndoshta kishte më shumë të nevojë, nëse jo për ndihmë, të paktën mos t'i bëhej dënë nga Shqipëria, aq e shpresuar, aq e ndruar, aq e mitizuar nga ne, nga ne nacionalistët e prapambetur të Kosovës. Zoti Kraki, më lejon t'ju ndërpres. Kadareja ka një ese të shkruar rreth 50 vjet më parë, Konga quhet, dhe është monologu, është historia e një të riu tipik shqiptar që i cili ëndrën e madhe, më të madhe në jetës së tij, qëllimin e vetëm të saj, kishte që dikur aty t'i krijojë një këngë, t'i ngrihej një këngë. Dhe bëri gjithçka kishte në dorë, gjithçka mundte, don deri dhe aventurat më të çartura, që aty t'i krijojë një këngë. Por si një shqiptar i mirë që është Zoti Rama, a mos kërkon dhe ai don që të hyjë në histori duke bërë ndoshta dhe aventura, don për të arritur një pajtim të madh, një pajtim historik që askush nuk e ka arritur. Një pajtim të tipit gjermano-francez mes shqiptarve dhe serbëve. Përse duhet gjykuar don në këtë sipërmarrje të tij, don që të përpiqet ashtu, don që të krijojë një pajtim historik mes shqiptarve dhe serbëve. Kam vite në fakt që e shty këtë pak a shumë idenë që ju e shëndruat në pyetje. Edhe po, edhe unë kam mendu ashtu, prapë mendoj që Zoti Rama në fakt bën pjesë në ata pushteti, sidomos në vendet ku llogaridhënia nuk ekziston ose ekziston shumë minimalisht. Pushteti i çmend njerëzit dhe i bind liderët në këtyre vendeve, zakonisht i bind që gati janë të pavdekshëm.